Po ju falenderoj për hapësirën që na keni krijuar, për të shprehur shqetësimin ton kaq të madh në këtë ditë. Ditën e premte, duke u gdhirë shtuna në orën 2 të mëngjesit, në objekt është shfaqur kjo fadroma që shikoni mbrapa dhe ka kryer shëmbje të jashtëligjshme. Ndërkohë që ne kemi qenë familja ime, kemi qenë brënda katin 0 të objekti, vazhdojmë të jetojmë në këtë objekt sot e kësaj dite dhe ka filluar shëmbje pallati me njerëz brënda duke u rizikuar jeta seriozisht. Më fal, Helio, më sqaro një gjë. Këta dy persona të cilët janë kapur nga policia, janë banues të kësaj ndërtese? Atëre, neve me personin Ferdinand Caka, i cili njëri prej tyre që është atje, jemi në gjykatë sot e kësaj dite, vazhdojmë për shumë vite me radhë, jemi në gjykatë dhe jemi akoma në proces gjyqësor për këtë objekt. Ndërsa personi tjetër ka qenë fadromisti i marr nga ky person për të kryer këto veprime të palishme. Ky objekt sot e kësaj dite që nga viti 2021, pasi na kanë ardhur për tërmetin gjithashtu me këtë objekt, dy vite mbas tërmetit mes Tiranës për ta thënë që është për të shëmbur. Si, ne kush erdhi ju atë këtë? Shteti apo ky person? Ky person, domethënë, në një ditë bukur nga hiçi, disa nga banorët këtu që janë larguar nga pallati, nxorën disa letra, të cilat në fshetësi të plotë ishin bërë ndërkohë dhe kishin ardhur në vendim nga Këshilli Bashkiak që kjo godinë do shëmbej për shkak të tërmetit 2019-s. Këtë vendim neve kemi hedhur në gjykatën administrative, pa? Kemi fituar shkallën e parë të gjykimit. Ky objekt sot e kësaj dite kur është bërë kjo shëmbje ka një masë sigurie të njohur nga pala tjetër, pasi kjo palë është po ashtu pjesë ndërhyrëse në këtë gjykim në gjykatën administrative.